Sezoni i dimror e gjen një prej restoranteve më të mira në Shkodër, Bushtat në Zogaj, me një menu të rinovuar bazuar tek prodhimet e zonës, gatime tradicionale, shoqëruar përmes inovacionit. Ajo që nuk ndryshon janë çmimet e pranueshme për të gjitha shtresat, duke i mundësuar gjithsesilit një drek apo darkë të shishme dhe me çmime as pak të shtrenjta. Ai që ka ardhur për të pasuruar menyn tek Bushtat në Zogaj është shefi i njohur i kuzhinës në Angli, Shkodrani Artan Kalaci. Me një përvojë 21 vjeçare në Angli, Kalaci në një bashkëpunim me Bushtat në Zogaj ka ardhur duke shtuar në menyn disa gatime që ja vlen të shijohen, duke qenë se vijnë ndryshe nga restorantet e tjera. Çdo gjë, domethënë, në pjesën më të madhe e kena të prodhimeve të zonës. Kena një projekt, domethënë, që inshallah kom në realizua dhe kom e kenë Bushtat, kom e bëjë një nër pionert e promovimit të produkteve zonës edhe jo vetëm produkteve bujqësore, po edhe produkteve si vena e tjerë. Për shumë, na jena të promovu sa nuk e di kush është të pi, venën Trebjano të kantinës Micia, një ven që kodolit është në trek, po është shumë e mirë e letë. Jo anë dhe dy kanape tjera për me dollë. Ma vonë më nëjtë të pa dollim me ata appetizerat edhe fillojmë me rollë. Për shdo kurs, kam e dollë mi u spiku se që janë. Jini të mirë pritën për me shiju minutë ma vonë. Tëftuarit në degustimin e gatimeve tek Bushtat Zogaj nga duart e Shef Artanit patën mundësin të shijojnë supën me patate, fras dhe pan, qoftet me kokë krapi, krapule me salsën marokene, supa me karota dhe ginger, kërkalecat me avokado dhe erza meksikane, mishi i pulës me domate dhe salcë portugeze, risotto me porcini, për të ardhur më pas tek mushkërit me uthull balsanike, mishi lepurit apo edhe peshku me limon turshi dhe fare të pishës. Kësaj menyje të thjeshtë dhe me çmime të pranueshme i shtohen edhe gatimet e zakonshme të produkteve të mishit dhe peshkut. Bushtat Zogaj tashmë ka një plan konkret në bashkëpunim me Shef Artan Kalacin për të sjellë prodhimet e zonës në bazë të stilit, gjithnjë mbështetur tek çmimet normale dhe ushqimet përsisht bio.